Temperaturat e larta të cilat kanë mbizotruar për gjatë këtyre ditëve kanë bërë që qytetarët të shumë të drejtohen bregdetit për të ndjerë freskinë e tij. Edhe pse ende zyrtarisht nuk është çelur sezoni turistik veror në bregdetin e Durrësit, kjo nuk i ka penguar as pak pushuesit të kalojnë orë shplodhëse pranë tij. Mes këtyre pushuesve bien në sy pushuesit kosovar, të cilët në traditën e tyre të kahershme zgjedhin qytetin e Durrësit për të kaluar disa ditë pushimi dhe jo vetëm gjatë stinës së nxehtë të pranverës. Numri i lartë i pushuesve bëri që edhe trafiku të rëndohej përgjatë rrugës Pavarësia në plazh. Këtë të diel pushuesit kryeqytetas nuk munguan, por krahas këtyre një numër i madh pushuesit të cilët qëndruan gjatë në shazlonet e tyre, duke marrë rreze ishin pushues të ardhur nga Kosova e më gjërë. Për ta ky bregdet nuk zëvendësohet me asnjë vend tjetër, pasi këtu ndihen si në shtëpinë e tyre të dytë. Ju jeni nga Prishtina? Ju pëlqen Durrësi? Shumë. Vini shpesh? Shpesh, vi. Vëtë herë në vitë. Keni kohë që e keni filluar plazhe? Gjete e parë sot. Ne, ja vlen që të vinë këto. Ja vlen që të vinë. Ju nga vini? Nga komune e Vështris, nga fshati Biolak, për ndryshe banojmë, jetojmë u qëtën. E dje e edhe me shoqen, mirë këka si vjetë, ujte, nxehtë, shumë mirë këka. Regullë pas ka bëllë, sa dushë. Gjithmonë e frekuentoni shpesh. Pe pas lufte, unë vetë gjithë Shqipni. Kjo e diel plot diel bëri që edhe mjaft fëmijë të vegjël t'i gëzohen dallgëve të detit, duke qëndruar gjatë mes ujrave të kaltra nën kujdesin e prindërve.